Në mbledhjen e parë të thirrur nga Gazmend Bardhi si kryetari i grupit parlamentar të PD, deputetët demokratë mëshuan qasje se Partia Demokratike nuk duhet të nxitojë në zgjedhjen e kryetarit të ri apo rinovimit të strukturave drejtuese. Qasjes për të nisur një fazë paraprake konsultimesh me strukturat e demokratëve dhe qytetarët, i dha zë Jorida Tabaku. Për të mos përsëritur të njëjtat gabime, shpjegoi nën kryetarja që ende nuk pranon të thotë nëse dëshiron të ushtrojë funksionin e përkohshëm të drejtimit të partisë. Dhe që ne të marim vendime, se si do jetësim për para, se si do të veprohet, unë besoj që kemi nevoj që të kuptojmë realisht çfarë ka ndodhur. Si ka mundësi që arritëm në këtë rezultat, së pari dhe së dyti, kemi nevoj që të nisim një tur dëgjesi, një tur reflektimi me gjithë demokratët, po njëkohësisht me gjithë qytetarët shqiptar, për të kuptuar se si mund të ringrihemi. Unë besoj që deputetët e Partisë Demokratike janë shumë të ndërgjegjshëm edhe për pozicionin që ato kanë, po edhe për vendimet e rëndësishme që ne kemi përpara dhe kanë të gjithë vullnetin dhe angazhimin për të dalë nga kjo situatë. Një takim i paralajmëruar nga Lulzim Basha me disa të rinj të forumit rinor të PD ka nxitur reagime mes deputetëve mbi një rikthim të mundshëm të ish-kryetarit, një opsion që nuk duket të gjejë mbështetje të gjerë. Lulzim Basha, Angeleda Libe dhe Sali Berisha nuk duhet kandidojnë më nëse do të bashkohet Partia Demokratike. Në gjykimin tim, a duhet këtë vija kuqe? Jo, nuk duhet këtë vija kuqe, por mendoj të gjykoj që shqiptarët të tre këta zotrinj pavarësisht se kanë qenë kanë drejtuar Partinë Demokratike, u mendoj që kanë marrë koston elektorat. Zgjidhjet e pjesëshme nuk janë zgjidhje. Lulzim Basha është zgjidhje. Kur un kam deklaruar që zoti Berisha nuk shifet zgjidhje, kuptohet që duhet shkojmë përtej këtij harku. Çdo kush ka të drejtë kandidoj në një parti e cila është vërtet demokratike, çdo kush ka të drejtë të kandidojë. A mbaruar koha kur në një parti kryetar që ka humbur shumë zgjedhje nuk ka fituar asnjë pari? Vlerëson këtë e vlerëson vetëm antarësia me votim të rregullt. Gjatë mbledhjes ku morën pjesë 18 deputet, Bardhi ka pohuar se gjatë kësaj kohe SHPD nuk ka kryetar. Funksionet e këtij posti u shtron Jorida Tabaku si nën kryetare e partisë, një pohim që vetë Tabaku as nuk e konfirmoi as nuk e hodhi poshtë kur u pyet nga gazetarët.